Miqtë e televizionit kanë ritakohemi si çdo të njëjtë bashkë në studio Intel me mua Brenton Kotorrin dhe kolegun Roel Korkuti. Mirëmbrëma Roel. Mirëmbrëma Brenton. Në studio Intel për çfarë do flasim sonte? Si do ta lidhim ekonominë me ngjarjet e tjera? Shikoj, ne jemi mësuar pak a shumë që ka dhe tematika të cilat ne i kapim, por që nuk kanë lidhje të drejtë për drejtë me ekonominë, por që janë pjesë e rëndësishme jetës sonte përditshme e shoqërisë. Sonte, ajo është prej afrimshme me thotë që çdo gjë është ekonomia. Patjetër, edhe tema që do trajtojmë sot do ketë aspektin e saj ekonomik, por siç e kam thënë ndoshta edhe në disa tema emisione të veçanta, ndër këto tema janë disa prej tyre që e meritojnë të trajtohen edhe përtej ekonomisë. Tema e sotme është shëndetësia në terma të përgjithshëm. Marrim shkas nga fakti që ditën e nesërme është dhe dita ndërkombëtare e shëndetit, kështu që pa diskutim është një nga tematikat që meriton vëmendje maksimale, mendoj. Është kam parasysh, se po të ndërpres tani, kam parasysh atë shprehjen e popullit që thot shëndetin, se paraja shkon e vjen. Po. Po në fakt pa para, vështirë. Por, shiko, këtu jap të drejtë popullit. Pavarësisht se ne si skan ekonomin dhe parane kemi parsore, kur ke paran dhe nuk ke shëndetin, koca e ke, kështu që besoj populli ka drejt. Gjithsesi, mendoj të fillojmë me grafikët, okay, me shifrat, si gjithmoni shohim fenomenet, tematikat e caktuara bazuar në shifra, shifra dhe, zyrtare. Si gjithmonë do në izbërthesh. Pa tjetër. Fillojmë ashtu si thuaj se për herë me pjesën e parë me të dhëna kryesisht administrative, pra që okay, tregojnë sektori në përgjithsi, këto janë të dhëna të Institutit të Statistikave, dhe flasim për shpenzimet publike për shëndetësi në raport me prodhimin e brendshëm bruto. Dhe raporti me prodhimin e brendshëm bruto është ai që përdoret gjerësisht edhe në përbot, në të gjitha drejtimet për të evidentuar sa peshë i jep një qeveri e caktuar, një drejtimi të caktuar, në rastin konkret kemi të bëjmë me shëndetësinë. Dhe shohim që në vitin 2021 fiksohet pranë 3.36% të prodhimit të brendshëm bruto. Kuptohet që aktualisht jemi në vitin 2023, i kemi edhe të dhënat e buxhetit të këtij viti, dhe por nga ana tjetër, Instituti i Statistikave në të dhënat e zyrtare që publikon ka të përticuar deri në vitin 2021. Nuk kemi dashur t'i rifreskoj me vitin 2023, pasim më vonë do të shohim edhe disa krahasime me vendet tjera të Europës, okay, dhe duke qënë se edhe për to viti fundit është 2021, me të dhënat plota. Mirë është që të jemi të njësuar në këtë drejtim. Por gjithsesi, edhe nëse do të shihnim shifrat e 2023-shit, diferencat janë të vogla, madje është më pak, është rreth 3% në krahasim me prodhimin e brendshëm bruto, duke pasur parasysh që në 2021-shin kemi qenë në një vit pandemie, edhe shpenzime... Supozoj që duhet kishte vëmendje maksimale. Po, edhe ajo vëmendja maksimale është përkthyer në atë 0.3% që ka pasur rritje nga 2019-a në 2021-shin, duke marrë të mirëqen edhe faktin, duke jo të mirëqen, por është fakt që 2020-a ka qenë gjithashtu viti pandemisë, kulmi dhe viti që njihet si viti pandemik. Megjithatë, duke parë vetëm grafikun e parë, unë për vete mendoj këtë që ajo ëndra për shëndetësi cilësore në Shqipëri duhet zhdukur. Nuk ka shanse që me 3.3% të buxhetit ti të ndërtosh shëndetësi cilësore. Po, pa diskutim, shëndetësi cilësore dhe shëndetësi falas. Se janë dhe dy koncepte që ndoshta edhe bien ndesh me njëra tjetrën. Por edhe duke pasur parasysh këtë grafikun, pra është ndër vite, nisim që nga viti 2007, ku ka qenë rreth 2.5% pak a shumë, shpenzimet publike për shëndetësi në raport me ekonominë, me atë që prodhon ekonomia në një vit, për të ngjitur pra rreth 3.3% në vitin 2021, dhe siç e shohim qartë, ka luhatje dhe rritje deri diku të qëndrueshme, po mjaft e lehta nga viti në vit. Pra jo domethënë se për të arritur këtë që ti the, pra atë shëndetësinë cilësore dhe shëndetësinë falas, pastaj që është ajo utopia e propaganduar shpesh herë. Por gjithsesi kjo që shohim në grafik është përfshin thuajse një dekadë gjysmë, që nuk është pak, po thuajse gjysmën. Diçka më pak se gjysmën e tranzicionit shqiptar,
Por kjo është situata e përgjithshme të paktën sa i përket së këtij aspekti. Ne do ta shohim edhe më tej në grafikët e tjerë në raport me prodhimin e brendshëm bruto, por okay. Në grafikun e dytë duhet të kalonim, do rikthehemi sërish tek ky aspekt. Okay. Do të kalojmë të shpenzimet publike për shëndetin në raport me totalin e shpenzimeve publike. Pra ndërkohë që i pam shpenzimet për shëndetin, në raport me atë që ekonomia prodhon në një vit, do i shohim në raport me atë që qeveria shpenzon në një vit. Pra nga 10 lekë që jep, pa. Në total sa lekë jep për shëndetin. Nga ky grafik kuptojmë që me 10.67%, një lekë nga 10 të shpenzuara nga qeveria shkon për shëndetin. Edhe këtu shohim që luhatjet ndër vite janë të leta dhe të qëndrueshme, pra në harkun e 13-14 viteve shohim që ka një progres mjaft të lehtë, por jo fort të dukshëm ose jo aq të fortë sa të perceptohet dhe të ndihet nga njerëzit. Dhe ndërkohë që në grafikun e parë shifra është domethënëse, pasi është një indikator që merret gjerësisht, siç e thash, në shumë aspekte. Ndikon edhe fakti se sa e madhe është ekonomia, sa zgjerohet. Pra, në një moment që në vitet caktuar ekonomia mund të psojë në një boom, pa diskutim që edhe shifrat deformohen në thonjza, po them. Kurse këtu është deri diku më sakt për të treguar prioritetin që i jep atij sektori dhe më konkretisht shëndetësisë. Edhe këtu kemi të bëjmë me vitin 2021 si viti fundit me të dhëna zyrtare nga Instituti i Statistikave, por gjithsesi edhe vitet, dy vitet pasuese, ashtu si me grafikun e parë, 2022-shi dhe 2023-shi, nuk është se kanë sjell një rritje ose një ndryshim domethënës të asaj shifrës që ka kulmuar në 10.67% pikërisht për shkak të pandemisë. Pra, shtimit të shpenzimeve dhe prioritetit të qeverisë, duke qenë në kushte emergjence dhe kushte lufte, siç është shprehur edhe vetë qeveria shqiptare. Rritja është fare minimale. Po. Është e dukshme që ka kulmuar, por është minimale, krahasuar me atë luftën e madhe që e pam të gjithë, nuk mund të themu propagandua ose u tha, pasi ishte mes nesh. Gjithsesi, për të kaluar te grafiku i radhës, i cili është grafiku numër 3, i shohim sërish, rikthehemi në raport me prodhimin e brendshëm bruto. Pra, e pam në total si ka lëvizur kurba, pra e shëndetësis ndër vite, tu e kemi të parafruar atë 3% që ishë rrëth 3.3%, por kuptojmë e sa ta është pozicionuar shëndetësia krahasuar me shpenzimet e tjera si pas funksionit. Dhe kuptojmë që në vend të parë është mbrojtja sociale me 9.2%, që do të thotë mbrojtja sociale përfshihen edhe pensionet, përfshihen edhe pagesa e papunësisë, barlindja, bima ekonomike. Bima ekonomike është e vogël, po përfshihet aty. Po këto që janë marrin me atë pjesën e luanit, janë pikërisht pensionet, barlindja e të tjerë. Po rimbursimet e medikamentëve për të moshuarit futen po, të shëndetësia apo te mbrojtja sociale, ndjenin time, do doja të, po ndjenin time futen te mbrojtja sociale. Gjithsesi është e para mbrojtja sociale dhe e dyta është shëndetësia. Se ato të klasifikuar në vend dytë me 7.5% janë një grumbull shpenzimesh të tjera që klasifikohen si të tjera, por në asnjë rast asnjë prej atyre komponentëve nuk e kalon 3%-in që po thoja. Kështu që shëndetësia duket të paktën në këtë aspekt që është e dyta ndër prioritetet e qeverisë shqiptare. Bazuar në këto shifrat, që në fakt janë shifra zyrtare publike, nuk është se ka vend për të qenë skeptik, le të themi. Domethënë, në raport me të tjerat është mirë, po në raport me çdo tjetër është tmerrsisht keq. Po, pa diskutim, tjetër gjë, nuk është tjetër gjë, ndoshta kur flasim për shëndetësinë edhe për sektorët e tjerë, por në rastin konkret për shëndetësinë, ndoshta nuk është aq e rëndësishme shifrat parat që çohen, por se sa është menaxhimi i parasë, drejtimi i sektorit në tërësi, vizioni, edhe një paket tjetër e gjërë aftësisht pak në nësaj përket rezultateve, kur ne duham që të kemi rezultate të prekshme. Më pas vinë me radhë pas shëndetësis, kemi çështjet ekonomike, arsimin e tjerë, por nuk po i marë të gjitha me radhë, pasi na intereson shëndetësia të paktën ditën e sotme. Dhe këtë grafik të paktën, po edhe disa grafik
të tjerë që do shohim më vonë, ne kemi trajtuar edhe për çështje të tjera kur kemi folur për arsimin, kur kemi folur për ekonominë në tërësi, por i rikthehemi her pas here në bazë të temës, pasi këto janë shifrat publike që ne kemi. Kështu që jemi të detyruar që ndonjëherë dhe të mund të rikthejmë grafik të ndryshëm, por duke vënë fokusin aty ku na intereson në atë moment për shkak të temës që po diskutojmë, për të shkuar dhe më thellë. Grafiku i radhës do shohim pak a shumë këtë që pam në tre grafikët e parë, por do ta shohim krahasuar me vendet e tjera të Evropës, pra si qëndron Shqipëria. Sepse duke e parë me vetveten, dikujt mund t'i duket shumë një shifër, pra mund t'i duket e madhe, dikujt mund t'i duket e vogël dhe nuk do arrim asnjëherë në një konkluzion a është mirë apo është keq ai 3% që pam. Në rast se e krahasoj me vendet e tjera të Evropës, kuptojmë që jemi keq. Jemi realist, pa shkak se vendi fundit mos besoj se kishte surpriza për këtë, po. Jo, pa diskutim. Surpriza është vendi fundit, po ndoshta është për shkak të jo ndoshta, për shkak të sistemit shëndetësor disi të ndryshëm që ka, po edhe për shkak të përmasave të prodhimit të brendshëm bruto. Që është Zvicra. Që është Zvicra. Mhm. Gjithsesi edhe këtu kemi eliminuar disa vende për arsye vizualizimi, nuk mund t'i nxoj një tabele vetme të më shumë se 30 shtete të kontinentit vjetër, cilat merren vazhdimisht nga Eurostat në analizë, pra veç vendeve të Bashkimit Evropian, 27 që janë dhe vendet, është dhe Britania e Madhe, janë dhe vendet e EFTA, Zvicra edhe kryesisht vendet e Ballkanit Perëndimor. Shohim që në vend të parë në Europë, sa i përket shpenzimeve publike për shëndetësi në raport me ekonominë, me prodhimin e brendshëm bruto, është Austria me 10.1%, dhe ndiqet nga Çekia me 9.8% dhe Franca me 9.2%. Më pas shohim që kemi Danimarkën në renditje po rreth 9%, 9.2% për të qenë më të saktë, dhe Islanda me 8.9%. Mesatare e Bashkimit Evropian fiksohet pranë 8.1%, dhe më pas ndjekin vendet e fundit, ato që janë renditur më poshtë në renditje. Kuptohet mes mesatares dhe Hungarisë që është me 5.6%, është një grumbull tjetër shtetesh, të cilat kanë nivellet ngjashme norme. Gjithsesi, vijoj me rendite në Shungaria me 5.6% ndër vendet e fundit, Rumania 5.5%, Luksemburgu 5.4%, Irlanda 5.3%, kemi Shqipërinë me 3.3%, është e para fundit në Europë, në kontinentin e vjetër, jo vetëm mes vendeve të Bashkimit Evropian, por ndër këto vendet që unë përmenda që Eurostat merë në analizë, dhe në vend fundit kemi Zvicrën me 2.8%. Tani si është puna e Zvicrës? Është për shkak të edhe sistemit shëndetësor që ka, por edhe për shkak të përmasave të buxhetit. Të buxhetit, po edhe për shkak të buxhetit, të ekonomisë, duke qenë se matet krahasohet me prodhimin e brendshëm bruto. Okay. Dhe gjithsesi edhe për shkak të mënyrës si maten shpenzimet publike, pra duke qenë se ka dhe investime ose shpenzime edhe nga privati, mënyra si kanalizohen dhe si klasifikohen shpenzimet publike në rastin konkret. Gjithsesi, besoj që grafiku është i qartë, kush mund të ngushëllojmë me faktin vetëm që kemi Zvicrën të fundit, po besoj se zviceranët realitetin e shëndetësisë e kanë të ngjashëm. Edhe SBA-ja, se shkojnë për te Europës, edhe SBA-ja, buxhetin për shëndetësinë ka shumë tullet, por ama shëndetësia mbulohet nga policat e sigurimit shëndetësor privat, kështu që totali i ekonomisë që prodhon shëndetësia është shumë herë më i madh se sa buxheti. Kështu e njëjta gjë edhe me Zvicrën. Ata në fakt e kanë me detyrim që të jenë të siguruar, të kenë sigurim jetë, shëndeti. Kanë shumë detyrime, se janë shtet detyrues, për të mos përdor një fjalë tjetër, por ne që nuk jemi shtet që e kemi këtë sigurimin e shëndetit privat, ne ja besojmë shtetit ose ja kemi besuar deri tani dhe shteti na jep mbrapsht 3.3% të PBB-s. PBB-s, sakt. Pra kjo është panorama të paktën në këtë aspekt dhe besoj që me këto 5 grafik e mbyllim për momentin pjesën e asaj që qeveria shpenzon për shëndetësinë në një vit dhe për të kuptuar besoj në një farë mënyre ato që janë prioritetet e qeverisë dhe ndër vite, që është besoj e rëndësishme, më shumë për të kuptuar a ka pas zhvendosje të fokusit dhe të prioriteteve apo jo, pa çka se kanë kaluar thuaj se një dekadë gjysmë dhe pa çka se
janë ndryshuar edhe qeveri qoftë mes të majtës dhe me të djathtës. Edhe të disa qeveri dhe shumë herë më shumë ministra shëndetësie. Po me çfarë do merremi? Ku do kalojmë? Do kalojmë tek disa të dhëna të mirëfillta administrative. Ndoshta në pamje të parë mund të duken disi të fata në sensin e asaj që tregojnë, por do mënyra si do t'i ndërlidhim, besoj do të tregoj më shumë për arsyem pse kemi menduar t'i servirim. Po? Flitet për numrin e vizitave në qendrat shëndetësore, ambulanca dhe poliklinika. Sigurisht, grumbullit të dhënave i referohet viti fundit 2021, si pas Institutit të Statistikave, dhe flet për 8.14 milion vizita në qendrat shëndetësore në vitin 2021, që është dhe një vit pandemie. Duhet të them që nga viti 1999 deri në vitin 2021, pra më shumë se 2 dekada, numri vizitave mjekësore është rritur ndjeshëm me thuajse 50% ose diçka më shumë se 50% në total. Kjo është arsye e besoj, të paktën në analizën dhe optikën time, është rrjedhoje drejt për drejt e plakjes së popullsisë. Rrjedhimisht duke pasur mosha më të mëdha dhe më pak të rinj, edhe nevojat mjekësore shtohen. Dhe nuk ka një rol ndërgjegjësimi këtu që nuk kemi më ata shqiptarët e viteve 90 apo 2000 që vetëm në shtratë të vdekjes shkonin me pranonin të takonin mjekun. Edhe kjo besoj mund të jetë në sensin e emancipimit kulturor ose ndërgjegjësimit sa i përket kulturës së kujdesit shëndetësor, edhe ky aspekt pa diskutim është i rëndësishëm, por më shumë dua të evidentoj faktin që vizitat mjekësore janë rritur ndjeshëm, ndërkohë që në grafikun e radhës dhe dua ta shohim grafikun e radhës për të kuptuar situatën që unë dua të them, që flet për numrin e qendrave shëndetësore dhe është grafiku numër 5, tregon rënjen e ndjeshme gjatë së njëjtës periudhë kohore të numrit të qendrave shëndetësore dhe është një periudha 1999-2021. Pra, në vitin 1999, llogariteshin, raportoheshin, po nga Instituti i Statistikave, 567 qendra shëndetësore, që mund të jenë ambulanca, poliklinika, dhe në vitin 2021, vetëm 413 të tilla. Rënja është ndjeshme, pra, dhe për ta përmbledhur, se ndoshta u zgjerova shumë në këtë pjesë, por duhet të them që ndërkohë që numri i qendrave shëndetësore ka rënë ndjeshëm, që është dukshme dhe grafikisht. Njëkohësisht largimin paksimin e popullsisë. Po, njëkohësisht janë rritur ndjeshëm vizitat mbi 50% dhe gjatë së njëjtës periudhë kohore, këtu nuk kemi grafik, fatkeqësisht, këtu kemi deklarata, kemi perceptim. Gjatë së njëjtës periudhë kohore, një numër i konsiderueshëm mjekësh dhe infermierësh ose më sakt personel mjekësor, personel që punon në kujdesin shëndetësor, që mund të jenë veç mjek dhe infermier edhe të tjerë, pra staf mbështetës, kanë emigruar masivisht, kryesisht drejt një vendi, siç është Gjermania, por edhe drejt vendeve të tjera, për shkak, për shumë arsye ndoshta, por arsyet kryesore mbeten kushtet ekonomike, kushtet e punës, karriera, edhe zhvillimi në karrierë, pra mundësia për të promovuar, për të ngjitur dyre mendore. Shumë, besoj shumë arsye. Është një paket arsyesh sa i përket largimit në masë të njerëzve dhe edhe këtu nuk kemi pse të fshihemi pas gishtit në sensi që një ndër arsyet është edhe fakti që vendet të tjera të botës kanë hapur dyert. Dhe kjo për arsye se në vendet të tjera të botës sistemi shëndetësor ka qenë në prag të kolapsit deri në farpike dhe në një moment që Gjermania ka pasur një problem të tillë për shkak të mungesës së personelit, që mund të presim në një realitet si joni. Absolutisht. Pra, në një moment që këtë problematike vuajnë vende si Gjermania, Suedia është një vend tjetër mjaft problematik, por edhe Suedia tani së fundmi ka lehtësuar procedurat për vizë. Po po. Për të bërë të njëjtën gjë që bën Gjermania. Pra ato na i mori gjysmën e Gjermania këtë pjesën tjetër ta marrë Suedia dhe
Po pra, bëhemi automjek. Në një moment që Gjermania hapi dyert për mjekët nga gjithë bota, se si hapi vetëm për shqiptar, ka pas dy ndje të mëdha, sidomos nga vendet lindjes mesme, dhe kur e bëri këtë një vend dhe i dikun konservator në aspektin e kulturës, edhe mjekësia është mjaft jetike, jo vetëm drejt për drejt, po edhe në sensin metaforik sa i përket një shoqërie, kur e bëri këtë Gjermania, do të thotë që situata ishte mjaft e rëndë dhe shumë vende janë detyruar të marrin masa ekstreme. Në rastin e Shqipërisë nuk janë marrë masa ekstreme, jo vetëm për të përballuar sfidat dhe për t'i përballë, t'i paraprirë sfidave të sistemit, por as për të parandaluar atë eksodin e madh të mjekëve, të bluzave të bardha, i cili fatkeqësisht do vazhdoj. Fatkeqësisht do vazhdoj pasi edhe këto deklaratat publike të paktën të qeverisë apo edhe të kryeministrit janë ndalur vetëm te fakti me sekuestrim diplomash për të mos ikur dhe kaq. Pra, jo lëvizje apo ndërhyrje të qëndësishme, të qëndrueshme dhe substanciale, se nëse ka ndërhyrje në sistem, në themel, atëherë pa diskutim rezultatet janë, por kur bëhen thjesht me deklarata të mendimit tim të çuditshme, pa diskutim që efektet do të mungojnë. Më shumë ndoshta për konsum mediatik. Po. Nuk besoj se janë trëmbur mjekët apo bluzat e bardha në tërësi nga ikja, vazhdojnë të ikin. Aplikimet për në, sidomos në Gjermani, e thamë, nuk është, mungojnë shifrat në përgjithësi, ose do të ishin shumë evazive ose kontradiktore me njëra tjetra, po flitet për 10 mijëra të ikur, tregojnë që vazhdojnë në njëta tendencë akoma sot. Gjithsesi, besoj e mbyllëm këtë pjesë, kalojmë pak të disa të dhënat të tjera administrative sa i përket kujdesit shëndetësor. Grafiku i radhës na flet për një tjetër çështje që ka të bëjë me shëndetësinë dhe është mjaft e ndjeshme, mjaft e prekshme, besoj edhe nga një pjesë e madhe e popullsisë, gjë që e tregojnë edhe shifrat, ka të bëjë me mbulimin vaksinal. Dhe këtu janë vitet 2020-2021 dhe shohim që ka një rënje deri diku të ndjeshme, do thoja unë, sidomos në disa prej atyre vaksinave të detyrueshme, dhe që përkon edhe me disa teori, ndoshta me baza shkencore, nuk do doja të bëja analizë ose të bëja ekspertin në një fushë që nuk jam ekspert, po disa prej këtyre teorive, sidomos të lidhura me pandeminë, flisnin për rreziqet e shtuara që sjellin vaksinat caktuara, për smundjet caktuara, u lidh edhe me COVID-19 në disa raste, por kryesisht është lidhur me autizmin, pra pasojat që mund të sjelli. Ama ka diçka, të paktën këto, në qoftë se mund t'i lexojmë, lejon? Po, patjetër. Këto smundje për të cilave na mbrojnë këto vaksinat, siç janë tuberkulozi, poliomieliti, tetanozi, difteria, fruth, rubeola, karova, poliomeliti, janë vaksina të cilat në një farë mënyrë janë testuar të paktën për dekada. Po. Ndërsa ajo e Covidit kishte dyshime dhe shumica e njerëzve sigurisht që kanë qenë dyshues për këtë pjesë. Po, patjetër. Edhe ajo rezultoi që jo vetëm nuk kishte shumë efekte anësore, por nuk kishte shumë dobi në fakt. Se shumë nga ata që u vaksinuan e morën prap Covidin, po mua bëhet shumë i gjatë. Unë tha që nuk do doja të hynim këtij debati, pasi shumë teknike dhe nuk do e merja përsipër, me sa di unë edhe këtu në këtë pjesë ne të dy ndahemi. Unë jam mes të vaksinuarve, ti mes të pavaksinuarve. Pavaksinuar. Kështu që për më tepër një vaksinuar me këto të tjera dama. Okej. Okay. Vetëm me Covidin jo. Po, ato kanë qenë të detyrueshme, janë të detyrueshme, por gjithsesi këtë grafikë solla më shumë për të treguar që ka një rënje të ndjeshme, sidomos sa i përket asaj vaksinës që është e fundit, fruth, rubeol, parotiti, nga 91% në 2020 në 89.2% në 2021, dhe në rast se do të kishe marrë dhe vitet e më parshëm, do të shihnim që mbulimi vaksinal për këtë lloj vaksine ka rënë ndjeshëm nga viti në vit, dhe është pikërisht ajo vaksinë që kryesisht i vihet gishti sa i përket autizmit. Dhe besoj që edhe në aspektin e kujdesit shëndetësor, pra duke qenë se po flasim për shëndetësinë,
Kjo tema e vaksinove, mbulimit vaksinal, mendoj që meriton më shumë vëmendje, pasi është një çështje që nuk mund të matemi ose t'i referohemi thjesht botës, mendoj që duhen bërë edhe këtu studime apo evidentime të problematikave nga instancat përkatëse, duke qenë se ndër vite ka pas probleme, sidomos mbajmën të paktën vaksinave të brezit tim që disa kanë dalë të skaduare, duhet të riktheheshin, t'i bënim deri vonë. Por tjetër temë edhe, tjetër temë. Njëta temë, po në sensin që do futeshim në hullit të tjerë që s'do dilim dot. Por gjithsesi kjo, besoj, mbulimi vaksinal është një aspekt që meriton vëmendje. Mendoj të kaloj te grafiku i radhës, i fundit sa i përket pjesës së parë të emisionit për ditën e sotme dhe i referohet përqindjes së popullsisë të mbuluar nga kujdesi shëndetësor. Kësaj teme e kemi prekur fillimisht kur kemi folur për sa sociale është Shqipëria, sot do t'i rikthehemi duke qenë se prek drejt për drejt shëndetësinë edhe tregon që 59% e popullsisë në Shqipëri është e mbuluar nga kujdesi shëndetësor. Ka atë kartën e shëndetit. Kartën e shëndetit paguon sigurimet shëndetësore në aspektin, në rastin konkret që do të pjesa tjetër? Pjesa tjetër nuk e ka. I mungon. Që do të thot janë të pasiguruar, ose janë të papun, një... Si i bje? Të papun, besoj, pjesa me madhe i referohet të papunve, ose ata që punojnë në të zezë, që mund të jenë të punësuar, por nuk derdhin kontribute. Nuk derdhin kontribute, as ata, as punëdhënës i tyre, duke qënë se janë informal. Në fund, si ata, si ne, njësoj nuk e marim, shërbimin shëndetësor. Ose njësoj e marim, pra duhet diçka për ta marur. Por këto të dhëna i referohen organizatës ndërkombëtare të punës, ILOS, të ndryshe, dhe veç ati 59% në si shifër, që në vetvete po tregon shumë, ndërkohë që veç kësaj, në rase e marim edhe krahasuar me vendet e tjera të Europës, kuptojmë që jemi të fundit ndër vendet e kontinentit vjetër, dhe kemi një diferencë deri diku të ndjeshme me një pjesë të madhe prej tyre ose me vendet që kryesojnë kontinentin, duke nisur që nga Mbretëria e Bashkuar, renditur në vend të parë me 87%, gjë që nxitet besoj edhe nga sistemi shëndetësor që ka, i ngjashëm deri diku me atë amerikan, por edhe me aspekte europiane, le të themi pak a shumë si çdo gjë që ka Mbretëria e Bashkuar. Në vend të dytë ndjek Norvegjia me 87% gjithashtu, ndjekur nga Holanda me 86%. Ndërkohë që Gjermania, Italia, Franca, Greqia, Republika e Maqedonisë Veriut, Letonia, Malizi, Serbia dhe Bosnjë-Hercegovina vijojnë në renditje mes atyre që ne kemi marrë në klasifikim dhe në vend fundit si pa diskutim, siç e pam dhe siç ndodh fatkeqësisht, në fakt rëndon, pa diskutim, shpesh nuk pritej ndryshe. Është Shqipëria pikërisht e pun fatkeqësisht. Mirë, që të marrim veten, shkojmë në publicitet dhe rikthehemi pas pak. Jemi rikthyer në Studio Intel. Tashmë jemi në rubrikën 360 gradë dhe në këtë rubrik do të jemi bashkë me kolegen nga Skan Intel, Gjorgjina Deda. Mirëmbrëma Gjorgjina. Mirëmbrëma Roel. Çfarë do na tregosh sonte për shëndetësinë? Sonte në 360 gradë do sjellim Europën e 360 gradë dhe Shqipërinë krahasuar me vendet e Europës mbi normën e individëve të cilët e perceptojnë shëndetin e tyre si të mirë ose shumë të mirë. Pra, ata janë përgjigjur vetë. Ato janë përgjigjur vetë. Si e konsiderojnë? Nuk bazohet mbi fakte, po mbi perceptimin. Pra, jo mbi saktësinë ose kanë shkuar, kanë bërë vizita ose janë kontrolluar, e kanë bërë ekzaminime, po mbi perceptimin. Pra, si e perceptojnë ato shëndetin e tyre? Pra, janë përgjigjur pyetjes si dukesh me shëndet. Si dukesh me shëndet? Si rezulton që shqiptarët duken më të shëndetshmit në Europë, janë më të shëndetshmit në Europë. Si ne themi mirë, gjithmonë themi mirë tek, po. Po, e vërtet. Madje këto mund të themi që janë statistikat mbi kushtet sociale, të cilat i azhronon Eurostat her pas here, mendoj që këto janë statistikat më pozitive për Shqipërinë. I referohen, shifrat i referohen vitit 2020 dhe rezulton që 54% e shqiptarëve të anketuar janë përgjigjur se e percepton shëndetin e tyre si shumë të mirë, si të mirë ose shumë të mirë. Ndërkohë, vit pandemie mbi të gjitha. Në vit pandemie, po. Ndërkohë, mesatari i Bashkimit Evropian është 22.4%, pra shohim gati sa dy fishi mesatarës së Bashkimit Evropian. Ndiqet nga Irlanda në vend të dytë me 47.2% dhe nga Greqia me 46.5%. Pra këto janë tre vendet
në Europë, të cilët e perceptojnë individët kanë thënë që e perceptojnë shëndetin e tyre si të mirë ose shumë të mirë, gjithmonë për moshën 16 vjeç e lart. Po. Ndërkohë, vendet të cilët janë përgjigjur, personat janë përgjigjur që nuk e perceptojnë shëndetin e tyre jo shumë të mirë dhe të mirë, janë Letonia me 4.8%, Turqia me 6.5% dhe Lituania me 8.9%. Diferencë ndjeshme nga Shqipëria te këto vende të fundit. Po shohim që vendi fundit me Shqiprinë, i cili është vendi parë, ka një diferencë goxhatë ndjeshme. Pse letonezët përgjigjen për shkakun shumë keq. Çfarë? Po sepse besoj që ato e bazojnë, ata bëjnë kontrolla, ato shkojnë vizitohen, dhe nuk e kanë ato kulturën ose qasjen që mund të ketë shqiptarët. Nuk e perceptojnë vetë. Kontrol dhe nuk arrin ta perceptojnë vetë. Ato duhet shkojnë të bëjnë kontrollin dhe të binden nëse janë mirë apo jo. Pra kur pyesim si jep, duhet të vizitohen, thonë ata. Ose ndoshta në krahasim me ne llastohen pak se, ku diun, thonë jam pak depresiv, nuk ndihem mirë emocionalisht. Ndërkohë që ne këto gjëra i golltisim dhe vazhdojmë jetën. Po jo, pra unë mendoj që është një qasje historike, kulturore dhe psikologjike e shqiptarëve, të cilët e perceptojnë shëndetin e tyre si shumë të mirë. Le të marrim një shembull konkret. Për shembull, ne duam gjithmonë që problemet, sidomos të shëndetit, i mbajmë brenda familjes. Patjetër. Nuk duam të dukemi të dobët e të tjerë, dhe themi gjithmonë që jemi shumë mirë. Kupton, kjo është një qasje psikologjike që e kanë shqiptarët, por edhe historike. Ama po që se smuremi edhe shkojmë në spital në Angel Hatri, po s'na erdhën për vizitë. Jo, po s'erdhën për qok. Pra ne nuk duam që ta marrim vesh, po duam që duam qokën pastaj. Nëse shkojnë gjithmonë në spital, se shqiptarët kanë edhe këtë tjetrën që ja vend kurën, ekzaminohen vetë, kurën ja vendosin vetë vetes, antibiotikët i blejnë vetë pa rekomandime, kemi edhe këtë tjetrën. Po s'kam fajse. E kanë parë që me atë buxhet që pam në shpar për spitalet, e kanë kuptuar që nuk është se zgjidhin një gjë më shumë në spital. Do shohim edhe një buxhet tjetër më vonë. Po një arsye mendoj që shqiptarët janë edhe shumë optimistë, në sondazhin e Gallup shqiptarët janë ndër popujt më optimistë. Ndoshta janë optimistë për shëndetin e tyre, ndjehen mirë. Po pa diskutim se doja ta theksoja edhe unë këtë pjesën që tha Georgina, që kjo pjesë e optimizmit na ndikon shumë në shumë aspekte dhe besoj duket qartë tek ajo që sapo pa. Në grafikun e radhës do të shohim se si paraqitet ky perceptim te grupmoshat e reja, pra nga mosha 16 deri në 29 vjeç. Okej. Okay. Edhe për këtë grupmosh shohim që Shqipëria përsëri rënditet kryesisht në Europën, rënditet në vend të parë, madje me një shifër goxhat lart nga ajo që pam, 92.2% e kësaj grupmoshe, pra e të rive në Shqipëri, janë shprehur se perceptojnë shëndetin e tyre si të mirë ose shumë të mirë. Çiko, mesatarën e Bashkimit Evropian mund ta kuptoj që një pjesë ndihen mirë, një pjesë nuk ndihen mirë. Po turqit dhe letonezët që kanë? Nuk e di asun. Që problemi kanë që nuk i lëtë ndjen mirë me shëndetin e tyre? Klimës vetare janë, si ne, dhe turqit. Mi gjithë ato i qëndroj argumentet që thash në fillim. Kam përshtypjen që ato e bazojnë në shifra dhe në fakte reale shëndetin e tyre. Nuk ju pëlqen të perceptojnë për një gjë që nuk e vendosin ata. Nesër, në mbetet ti themi të shkuara. Ndërkohë, në vendi i dytë me përqindjen më të lartë është Greqia me 85.9% atyre që janë shprehur se perceptojnë shëndetin e tyre si të mirë ose shumë të mirë, ndjekur nga Kipri me 79.5%. Shohim që Mali, Zi dhe Serbia qëndrojnë pas Shqipërisë me 76.7% dhe 61.7% respektivisht. Ndjek Maqedonia e Veriut me 59% dhe vendet e fundit, siç e përmendi dhe Brendon, janë Turqia me 13.2%, Letonia me 15.8% dhe Portugalia me 30.1%. Ndërkohë, këto shifra që ne pam, si dhe grafiku i mëparshëm, bien në kontradikt me grupmoshën që janë mbi 65 vjeç. Sipas të dhënave të Eurostat, Shqipëria nuk renditet më në vend të parë për këtë grupmosh. Pra, janë 6.4% të personave, të cilët janë mbi 65 vjeç, të cilët janë shprehur se nuk e perceptojnë shëndetin e tyre si të mirë ose shumë të mirë. Ndërkohë, për këtë grupmosh, norma është më e lartë në Zvicër, në Norvegji dhe në Suedi. Pra, këto persona në këto vende mbi 65 vjeç kanë thënë që e perceptojnë shëndetin e tyre si të mirë ose shumë të mirë. Dalim nga ajo që thamë më përpara që këto vende janë shumë të zhvilluara dhe njerëzit, individët aty kujdesen për shëndetin e tyre ose janë të detyruar të kujdesin për shëndetin e tyre. Pra vjen një moment, le të themi, që shqiptarët pas një farë moshe fillojnë dhe nuk shprehen aq. Po sepse dalin ato problemet reale me moshën, dalin ato problemet e shëndetit dhe kjo grup mosh në të vërtetë nuk arrin më ta perceptojë sepse nuk i fshihet më problemet e shëndetësore. Pak a shumë të gjithë të grup moshës në fjalë. Ja, problemet e moshës. Po. Ndoshta. Ndoshta edhe kjo. Le të kalojmë te një grafik tjetër i cili nuk e ka më atë qasjen pozitive. Do të flasim për normën e popullsisë që raporton nevoja të paplotësuara për kujdes mjekësor. Për këtë tregues Shqipëria renditet e dyta në Europë me 10.6%. Pra, 1 në 10 persona në Shqipëri janë shprehur se ka nevoja të paplotësuara për kujdes mjekësor.
Ato janë shprehur se ndoshta kjo ndodh nga radhët e gjata të pritjes, pa. Nuk kanë mundësi financiare për ta bërë këtë kontroll, dhe rezulton kjo normë, pra 10.6%. Ndërkohë në vend të parë, çudit Estonia me 13%. Greqia ndjek Shqipërinë me 6.5%, pasuar nga Serbia me 3.8% dhe Mali me 2.1%. Mesatarja e Bashkimit Evropian për këtë tregues është 1.9%. Ndërkohë Maqedonia e Veriut, një vend i rajonit, rezulton që është poshtë mesatarës së Bashkimit Evropian me 1.7%. Vendet e fundit janë Malta, Gjermania dhe Austria me 0.1% dhe 0.1% edhe për Austrinë. Thuajse 0. Secili, po. Nëse Malta është vend i vogël, po edhe një vend i madh si Gjermania apo Austria prapë me 0.1% do të thotë që një njerëz që ka një nevojë shëndetësore e merr atë. Po, aty është pak a shumë Po, aty po, edhe të kato 0.1% është thuajse 1 në 1000, pra thuajse e papërfillshme. Pra kanë mundësi për t'i plotësuar nevojat e tyre për kujdes shëndetësor në mënyrë rregullisht, pra në mënyrë periodike. Po, pra dhe me kujdes shëndetësor përfshim jo vetëm të shkuarit në poliklinikë ambulancë, por flasim për dentistin, por flasim për fizioterapistin, por flasim për çdo gjë që ka të bëjë me shëndetin tërësi. Jo vetëm atë shëndetin. Ore dhe opticienin, se ne na duket lëps, po. Po pra po, çdo gjë atje, sidomos në këto shtete ku mbulohet shëndetësia përmes sigurimit shëndetësor, çdo aspekt shëndetësor marrin falas. Po. Pra, praktikisht nga kjo këtu ne shohim që 1 në 10 shqiptar ka një problem shëndetësor për cilin nuk i jep dot zgjidhje për arsye të ndryshme. Po. Dhe është goxha shifër e lartë krahasuar me vendet të cilat qëndrojnë në fund të Evropës, pa përfshirë faktin që renditemi të dytët në Evropë. Mirë, faleminderit Georgina për këtë panoram në fakt 360 grad dhe shpresojmë që të ritakohemi në emisionin tjera për çështje të tjera. Mbyllim me shëndetësim, besojmë me këtë. Besoj për shëndetësim, po. Faleminderit. Faleminderit Georgina. Faleminderit Rohet. Çfarë do vazhdojmë të themi për shëndetësim? Ka akoma për të thënë? Patjetër që ka, por do doja të vazhdonin pak a shumë në titën lind, paktën me dy ndër grafikët. Po. I radhës është grafiku që i referohet përqindjes së popullsisë në Shqipëri, të cilët informohen online mbi shëndetin e tyre. Okay. Ka një statistikë për këtë? Po, është po nga Agjencia Evropiane e Statistikave, okay. Eurostat, dhe tregon që në vitin 2021, 48% e shqiptarëve janë informuar online mbi shëndetin e tyre, dhe siç e shohim, të paktën ndër 4 vitet e marra në analizë, rritja është progresive dhe e qëndrueshme. Pra, thuajse kanë ndjekur një trend të ngjashëm nga viti në vit, me një kulm normal, logjik, gjatë viteve të pandemisë, por edhe për shkak të hapit të kohës, pra teknologjia pa diskutim që bën. Mirë, këtu për shkak të informimi online, përfshihet ajo që pyesin shqiptarët, më dhëm këmbë e majtë, çfarë problemi kam në Google? Pyesim Google-in, po. Përfshihet, domethënë. Po, patjetër që përfshihet, gjë që të paktën. Edhe Google i thot kujdes, është shumë e rrezikshme. Gjëja e parë që del zakonisht është për ta hedhur telefonin tutje. Po. Por besoj që për te faktit që nga ekspertët e fushës është një gjë jo e mirë kjo të googluarit të simptomave apo gjërave të ngjashme, mendoj se nga ana tjetër zhvillimi i teknologjisë si interneti e tjera pa diskutim që shërbejnë edhe për mirë për te faktit që mund të rëndojmë psikologjikisht apo të t'japin direksione, direktiva të gabuara, ndërkohë që duhet ikësh te mjeku dhe mos të pyesësh Google-in, gjithsesi shërbejnë deri diku për mirë sa i përket kulturës shëndetësore në tërësi, po edhe për të marrë disa informacione jo thjesht për t'u vetëshëruar, por edhe për të kuptuar çfarë ke, çfarë nuk shkon apo për të zbërthyer ndoshta një patologji të caktuar që ke me radhë. Megjithatë informimi është gjithmonë i mirë, kështu që dhe pa. Kjo statistikë është pozitive le të. Po, pa diskutim. Ndërkohë të njëjtën statistikë do ta shohim krahasuar me vendet e tjera të Evropës, pasi ne duke parë 48% kuptojmë diçka, por duhet ta shohim krahasuar me të tjerët dhe krahasuar me të tjerët shohim që Finlanda është në vend të parë me 80% në Europë, ndiqet nga Norvegjia me 77% në nivele të ngjashme me Holandën me 77%. Ndjek Serbia me Atër, i bie që Serbia është më mirë në rajon. Po, Serbia është më mirë në rajon me 56%. Mesatare e Bashkimit Evropian është pranë 55%, Maqedonia e Veriut pranë 50%,
Malizi po 50%, Shqipërinë e tham 48%, pas kemi Gjermaninë me 25% me një shifër norm të ngjashme me Bosnjë-Hercegovinën, dhe Rumaninë me 20% si dhe Bullgarinë me 36%. Gjermania goxha ulët, çuditërisht. Po ndoshta shkojnë te mjeku, nuk i drejtojnë Google-it. Dakord. E tham, pra atë që tham në grafikun e kaluar që nuk mund ta ndajmë dot është gjë e mirë apo gjë e keqe, po gjë e mirë është në këtë aspekt që ne jemi pranë mesatarës europiane. Mm-hmm. Nuk kemi të çuditshëm në këtë aspekt. Kjo duhet pa diskutim që ka një diferencë, pra 55% Bashkimi Evropian, 48% ne, por është diçka jo as fort e rëndësishme si indikator, por as diferenca nuk është hendeku nuk është aq i madh. Okay. Por të paktën këtu në këtë drejtim mund të themi me plot gojën që jemi europian, mendoj unë. Okay, edhe me këtë panoramë morëm informacionin që na duhej, ndërkohë do të shkojmë në një tjetër rubrikë, Royal, është rubrika me laps dhe me letër. Tashmë jemi në rubrikën pikërisht me laps dhe me letër, rubrika ku ne kemi qef që ato shifrat dhe statistikat e mëdhaja të ulemi dhe t'i bëjmë njerësi ato logaritë që bëjmë për pazaret e përditshme. Po, kjo është qëllimi, synimi. Çfarë do shohim sot? Themi shëndetësia. Do shohim shpenzimet nga xhepi për shëndetin. Mhm. Out of pocket, paktën është definicioni ndërkombëtar që përkthehet eksaktësisht në para nga xhepi, që nxjerrim nga xhepi dhe në rastin e shëndetësisë merr sens pasi supozohet është një sektor që duhet mbulohet nga shpenzimet publike, jo vetëm në Shqipëri, por në pjesë të madhe të vendeve të botës dhe sidomos në Europë. Po si llogariten këto parat që ne nxjerrim nga xhepi? Se ne ndoshta çdo ditë nxjerrim para nga xhepi për shëndetësinë. Qoftë si taksa, qoftë kur ja japim doktorit, qoftë kur shkojmë te farmacia, pra si llogaritet, cila është metodologjia? Tani, Banka Botërore dhe Organizata Botërore e Shëndetësisë si referohen përqindjes parave të shpenzuara nga xhepi në raport me shpenzimet publike për shëndetësinë. Okej. Okay. Dhe bën një krahasim. Bën një krahasim mes të dyave. Ndërkohë që ne e kemi marrë disi më ndryshe, duke qenë se edhe të dhënat e fundit të Bankës Botërore dhe Organizatës Botërore të Shëndetësisë e para janë të ndryshme nga njëra tjetra, kanë një diferencë të theksuar, pra nga rreth 44% në rastin e Bankës Botërore deri në 57-58% në rastin e Organizatës Botërore të Shëndetësisë, por i referohen nga ana tjetër vitit 2018. Kuptoj. Ne këtu kemi bërë një krahasim të ngjashëm deri diku, jo eksaktësisht e njëjtë fikse njëjta metodologji, por e ngjashme sa i përket rezultatit, pra asaj që tregon. Po. Paras nga xhepi. Dhe këtu kemi marrë vetëm statistika publike, pra janë statistika të cilat janë publike nga institucionet shqiptare. Qartë. Jemi referuar vitit 2021 për shkak se është viti fundit me të dhëna të gjithë përfshirëse, pra që i përfshin të tre ata indikatorët që ne na duhen për të arritur në atë rezultat, dhe fillojmë nga totalin e shpenzimeve buxhetore për shëndetësinë. Është 57.3 miliard lek në buxhetin e vitit 2021. Në rast se do të referoheshim buxhetit të këtij viti, ngjitet në rreth 65 miliard lek. Por gjithsesi ne i referohemi 57.3 miliard lekshit, po? Që është pak a shumë totali, pra diçka rreth më pak se 500 milion euro. Më pas kemi shpenzimet mujore për familje për shëndetin. Janë pram 4.522 lekve. Dhe këto janë marrë nga anketa e buxhetit familjes që publikohet nga Instituti i Statistikave, kur ka një total prej diçka më shumë se 80.000 lekësh në muaj që çdo familje shpenzon, dhe është kategorizuar sipas të gjitha zërave. Një prej të cilave është pikërisht shëndeti. Dhe i referohet thash vitit 2021 dhe tregon për 4.522 lekë shpenzime për një familje shqiptare mesatarisht në muaj për shëndetin. Dhe po e definojmë si shpenzim nga xhepi, duke qënë se supozohet që shëndetësin mos të paguash. Pra shëndetësia falas. Në Shqipëri. Në Shqipëri. Me këtë skemë që kemi, pa diskutim, që në i merë parat dhe në e premton falas. Po, pa diskutim që aty mund t'jenë edhe barna, ilaçet, por edhe ilaçet supozohet që të paktën që ato që janë jetike, kryesore, t'jenë të rimbursushme. Dhe besoj që në rast se sistemi duhet është i drejtë edhe efikas dhe i sakt,
duhet të zëj pjesën dërmuese të barnave që shqiptarët duhet të përdorin, ato jetikët, duhet të përfshihen në skemën e rimbursimit. Ndërkohë, totalin e familjeve në Shqipëri e kemi të fiksuar për rreth 765.000, po bazuar në shifrat e vitit 2021. Dhe nga Institutit Statistikave të paktën për këto dytë fundit, shpenzimet mujore për familje për shëndetin dhe totalin e familjeve në Shqipëri, dhënat e fundit i kemi për vitin 2021, kështu që jemi detyruar që ta bëjmë për llogaritjen e bazë të këtij viti. Dhe si rezulton? Dhe nga kjo rezulton që totali i shpenzimeve vjetore të familjeve për shëndetin është e barabartë me 41.7 miliard lek. Pra kemi 4542 lek her 12 muaj të vitit, her 765.000 familje. Dhe del shifra 41.7 miliard lek. Që është e barabartë me rreth 369 milion euro, ose rreth 370 milion euro. Shumë e madhe. Besoj shumë e madhe, por besoj në praktik duhet jetë edhe më e madhe. Mendoj unë të pak të në perceptim. Po gjithsesi ne i qëndrojmë këtyre shifrave. Them në perceptim, pasi po marim të mirëqenë që një familje shqiptare nuk harxhon në muaj më shumë se 4500 lek. Okay. Pra rreth 40 euro. Ndoshta, për shumë familje, barra e barnave, duke pasur parasysh që një familje normale shqiptare mund të ketë një fëmijë në kujdestari ose edhe një të moshuar, që në të dyja rastet bën që shpenzimet për shëndetin të jenë ndjeshë më të larta se ai 40 euro që po marrim. Dhe edhe në këtë rast që po marrim të 4500 lekëshin, po flasim për vitin 2021, që është viti pandemisë, ndërkohë që para pandemisë ajo shifër, sipas anketës buxhetit familjes të Institutit Statistikave, fiksoi pra rreth 3100 lek. Pra ndjeshëm e ulët, që do të thotë që është për shkak të pandemisë, është reflektuar edhe në shifrat e Institutit të Statistikave. Gjithsesi, thash po marrim të mirëqen këtë shifër që me rezerva, po e marrim atë minimumin që thotë kjo anketë, se është në formën e një ankete, kuptoj. 41.7 miliard lek ose 369 milion euro. Ndërkohë që në rast se këtë 41.7 miliard lek ne e fusim tek shifra totale e buxhetit që ka shteti shqiptar në vit për shëndetësinë, pra rreth 57.3 miliard lek, na del që 72 përfaqëson 72% të saj. Pra, ndërkohë që shteti të shëndetësinë falas në çdo 100.000 lek ne paguajmë 72.000 lek. Po. Nga xhepi. Po. Pra, për te i paguanim. Përveç 72.000 lekësit. Pra, nuk është se nga ai 100.000 lekësit 30.000 lekë e jep qeveria, 70.000 lekë e jepim ne. Ai 100.000 lekësit po që ka dalë nga ne, nga taksat tona, futet në sistem, ndërkohë i shtojmë dhe një 70.000 lekë me të vjetra ekstra. Pra, 41.7 miliard lekë i shtohen 57.3 miliard lekësit të qeverisë. Pra, 57.3 miliard lekë që vjen nga taksat tona, i shtojmë dhe 41.7 miliard lek që del nga buxheti jon mujor, nga xhepi jon, nga portofoli jon, nga të ardhurat tona muaj për muaj, mesatarisht për një familje, e morëm me rezerva e shpjeguam pse, dhe shkojmë në një total mjaft të konsiderueshëm, thuajse 1 miliard dollar në vit, që nuk është pak. Absolutisht. Edhe për xhepin e një njeriu, nuk është pak ajo shifër, jo më për po të marrim kumulativen e gjithë shqiptarëve. Po diskutim. Sepse ne secilit nga ne të paktën që jemi në punë, shteti na mban me detyrim se është sigurimi detyrueshëm shëndetësor quhet, një 3000 lekësh po them në muaj. Ndërkohë që përveç këtij 3000 lekëshit, dy fishin e kësaj që na merr shteti, ne prapë duhet t'i japim shëndetësisë nga xhepi. Po, edhe fatikisht. Që takzojmë shëndetësinë falas. Po. Dhe cilësore. Standarde europiane. Jemi po flasim me rezerva për rreth 1 miliard dollar në vit, të cilat shkojnë nga xhepi jon indirekt ose direkt për sistemin, ndërkohë që rezultatin e dim për te shërbimit dhe për te gjithçkaje, kemi edhe këto elementet që ne i folëm, eksodin masiv, edhe këtu po flasim pa doreza, të mjekëve dhe të bluzave të bardha, dhe shumë element të tjerë. Por besoj sa i përket ekonomisë dhe aspektit ekonomik të paras për shëndetësinë, besoj kjo është pak a shumë panorama e përgjithshme. Është e përafërt, kuptohet, por jemi munduar dhe jemi bazuar vetëm në statistika publike për të qenë edhe
deri diku të drejtë me krahasimet dhe me kryqëzimin e shifrave. Mirë, unë them ta mbyllim me laps me letër se e kuptuam thelbin. Pa. I morëm dhe të gjitha me radhë dhe të kalojmë në pjesën e fundit të emisionit që është jam plotësisht dakord. Që janë grafikët të cilët do na flasin për arsimin ose më sakt profesionet mjekësore, kujdeset shëndetësore në arsimin shqiptar, sa si ka ndryshuar tendenca gjatë viteve të fundit, sa prioritet ka, sa pëlqehet, sa pëlqehet nga katërinë shqiptar. Preferencën që kanë studentët për të studiuar zanate, po themi, a profesione që lidhen me kujdesin shëndetësor. Pikërisht. Kështu që do kalojmë te grafiku i të diplomuarve në arsimin e lartë sipas fushës studimit dhe gjinisë, ne kemi të ndarë edhe sipas gjinisë, por tendenca sa i përket shëndetit dhe mirëqenies është deri diku e qartë. Flasim është e pozicionuar në vend të dytë, pra në vend të parë kemi biznes, administrim dhe ligj, pa. Që është një gam mjaft e gjerë, pra ekonomiku, juridiku, pak a shumë, qofse do ta bënim më të thjeshtë. Edhe shkencat politike, edhe, fusim aty. Ok, edhe shkencat politike, ndërkohë që pra me 6525 të diplomuar gjatë vitit 2021, të paktën sipas dhënave të fundit publike. Ndërkohë që në shëndet dhe mirëqenie janë 3948 të diplomuar, thuajse 4000 dhe bëjnë që të renditet shëndetësia dhe mirëqenia, pra gama e këtyre fushave në vend të dytë sa i përket diplomimeve. Pra atyre që arsimi nxjerr në tregun e punës, pra si rezultatit, prodhimit, feedbackut. Dhe më pas ndjekin me radhë shkenca arsimi, arte dhe shkenca humane e me radhë. Ama kanë ndjeshëm më shumë femra se sa meshkuj? Po. Në rastin e femrave po, janë në vend të dytë. Ndërkohë që në rast se shohim të meshkujt, shëndeti dhe mirëqenia është në vend të tretë. Pra, kemi në vend të parë biznes, administrim dhe ligj, në vend të dytë me 2102 kemi inxhinieri, prodhim dhe ndërtim, pra shkencat inxhinierike, që është edhe e logjikshme, është e logjikshme deri diku duke pas. Intuitive. Po, dhe më pas vinë me 1155 shëndeti dhe mirëqenia, me një diferencë mjaft të vogël me vendin e katërt në renditje, që është teknologjia e informacionit dhe komunikimit, që kryesisht fusha e IT-s, informatika, që ne i themi gjerësisht. Ama në qoftë se marrim vetëm sektorin shëndetësi dhe mirëqenie, shëndet dhe mirëqenie si fush studimi, i bie që përafërsisht për çdo 4 femra ka një mashkull student. Po. Kështu që ka një tendencë shumë të madhe për të studiuar nga vajzat për të studiuar. Po. Edhe për shkak se profesionet të tilla. Po, edhe për shkak se kur themi një shëndet dhe mirëqenie pa diskutim që nuk është vetëm mjekësia, dega dhe ajo kryesorja, ka dhe dentistria me radhë të tjera, mund të jetë fizioterapi, infermieri, dermatologji, kujdes për lëkurën, dietologji, të gjitha. Po sidomos edhe infermieria që është po, patjetër, shumë e preferuar. Ka një dominim nga gjinia femërore, por gjithsesi në total në rast se do t'i bënim bashkë të dyja gjinitë, shëndetësia dhe mirëqenia do të ishte në vend të dytë. Për të mos ta zgjatur edhe më tej me këtë grafik, pasi edhe grafiku i radhës do na flasi për një të gjë, do doja të shihnim ndryshimin vjetor të diplomuarve sipas fushës studimit. Pra, vitin e fundit krahasuar me vitin pararendës. Dhe shohim që shëndeti dhe mirëqenia është sërish në vend të dytë me një rritje me 12% të diplomimeve, që tregon edhe kur flasim për diplomim, diplomimi pak a shumë ndjek tendencën e regjistrimeve. Pasi është rrjedhoje drejt për drejt. Në rast se ka më shumë të regjistruar në atë degë të caktuar, në rastin e shëndetësisë, në rast se do të flisim për mjekësinë do të ishte 6 vite më herët, pra në rast se flasim për 2021-shin do të ishin regjistruar në 2015-ën, pa diskutim që ato janë reflektuar në diplomim. Kështu që kur themi diplomim, pa diskutim që kemi të bëjmë me tendencë edhe sa i përket regjistrimit në atë degë. Kjo thjesht për ta sqaruar në tërsi dhe shohim që bujqësia është në vend të parë, pyje peshkim dhe veterinari me 12.9% dhe një diferencë mjaft e vogël ndjek
pikërisht kjo që po flasim, shëndeti dhe mirëqenia, me 12% rritje vjetore të diplomimeve. Më pas janë shërbime, biznes e me radhë. Ndërkohë, ndër ato që kanë rritje, më pas kemi edhe deg të cilat kanë ulje të diplomimeve nga vitin vit, mes të cilave shohim edhe inxhinieri, shkenca sociale, arte dhe shkenca humane dhe shkenca natyre. Pra edhe në këtë grafik, pam si në grafikun e kaluar, atë të mëparshmi, që shkencat, shëndetit e mirëqenia, është ndër ato me rritjen më të madhe, ose më saktë ndër më të preferuarat e momentit nga të rinjt dhe studentët shqiptarë. Dhe në fakt, unë e thash që ndërkohë që diplomimet shfaqin tendencën e viteve të kaluara para pandemisë, në rast se ne do të shihnim edhe regjistrimet, do të kuptonim që ka një rritje mjaft të ndjeshme edhe të regjistrimeve në shkencat e kujdesit shëndetësor në tërsi, në degët e kujdesit shëndetësor. Dhe do doja të mbeteshim pa diskutim tek shëndetësia, por ta përmbyllim pak a shumë edhe me një lajm të mirë. Jo domosdoshmërisht lajmi mirë, është një, ky është një ndër raportet më të njohura, të pranuara ndërkombëtarisht sa i përket kujdesit dhe sigurisë shëndetësore, është nga Universiteti John Hopkins. Okay. Dhe ka të analizuar 195 vende të botës sa i përket kujdesit shëndetësor. Shqipëria renditet e 59-a mes 195 shteteve, ku vendi parë është ai i renditur më mirë dhe vendi i fundit është ai i renditur më keq. Gjë që jemi poshtë, jemi në gjysmën më të mirë, le të themi, okay, të vendeve të botës. Ka dhe më dhe keq, sigurisht. Ka dhe më keq. Dhe pa diskutim që në rast se e shohim si pas indikatorve, nën indikatorve, thuaj se në pjesën më të madhe, Shqipëria është mbi mesatarën globale. Dhe mesatarën globale është ajo me gri, ose si të bardhë, ndërkohë që ajo me ngjyrë jemi ne në bazë të nën indikatorit. Në parandalim jemi mbi mesatarën globale, madje ndjeshëm mbi mesatarën globale, sa i përket zbulimit, gjurmimit, jemi edhe këtu mbi mesatarën globale, 40 pik nga 32.3 që është ajo globale. Të reagimi jemi aty me mesatarën. Të reagimi jemi pak a shumë aty, shëndetin tërsi jemi mbi mesatarën globale, të normat që është kryesisht i referohet etikës në tërsi të sistemit shëndetësor. 100%, pse 52? Edhe këtu jemi mbi mesatarën globale. Sa i përket rrezikut, rrisqeve në tërsi, jemi nën mesatarën globale. Dhe kur themi rrisqe, përfshin një gamë të gjerë, pra rrisqet e sektorit dhe rrisqet e sigurisë shëndetësore, ku flasim për sigurinë në vetvete, pra duke pasur parasysh që siguria shëndetësore është rikthyer në vëmendje me pandeminë, u kuptua që ka disa ngjarje, disa incidente, po të them incident në sensin e asaj që mund të ndodhi në mënyrë të papritur, ka disa prej tyre që mund të zhvendosin ose ta kthejnë përmbys komplet botën apo edhe vizionin që ke për të ardhmen, qoftë si individ, qoftë si shtet. Edhe në rastin kur je një shtet, po diskutim që bëhet edhe më egër situata. Edhe sa më i vogël dhe i brisht të jesh si shtet, aq më shumë e përjeton këtë rrezik. Patjetër. Që përjetuam dhe ne. Megjithatë, kjo e fundit, pra rreziku është i vetmi indeks ose i vetmi element i indeksit ku ne jemi nën mesatarën globale. Te pjesa tjetër duhet të them që jemi pak fare më mirë se mesatarja globale. Po këtu duhet të sqaroj vetëm diçka që po flasim, kur flasim për mesatare globale, dhe sidomos për një aspekt si shëndetësia, pa diskutim që ka shumë shtetet botës, madje thuajse kontinentet të tëra, të cilat vuajnë në drejtim të shëndetësisë gjëra shumë bazike. Patjetër, s'kan ujë të pastër. Patjetër, kështu që nuk është ndonjë lajm i mirë që jemi mbi mesatare globale. Mesatare globale fillon me Djiboutin, me Laosin, me Timorin, me Malawin e me çdo duhet. Pra që nga vendet e Afrikës, vendet e një pjesë të madhe të Azisë jugore, juglindore deri te disa vende të Amerikës Latine dhe Amerikës Qendrore, kanë probleme shumë të theksuara dhe pikërisht bëjnë që edhe në këtë mesatare globale ose në këtë renditje globale Shqipëria të duket e pozicionuar mirë, por s'duhet harrojmë që jemi në Europë
synojmë primin në Europë. Dhe... Slajdet që pa më përpare, që ishim të fundit. Pa, pikërisht. Se ne që ati bëjmë Finlandës dhe Gjermanisë, po këto të tjera ati marim përpare, këto Afrikanët. Pa, pa, këto... Bra, në dërbotën e tretë jemi më të mirët, kështu duhet të mendojmë, pozitivisht. Po them, pse e përmbyllëm, apo jo? Edhe unë them e mbyllëm. Mirë mi që shpresoj të keni marrë informacionin e duhur. Ne u përpoqëm të japim një informacion sa më të plot. Puna e kolegëve të Scan Intel ka qenë e tillë që të marrë element të ndryshëm për ta parë panoramën, sikurse në rubrikën ton 360 gradë, përsa i takon sektorit të shëndetësisë në vendin ton, edhe zhvillimeve, po dhe sfidave sigurisht. Gjithatë, sonte kuptuam ku jemi përsa i takon si shqiptar dhe si shtet shqiptar përsa i takon shëndetësisë. Për tema të tjera, ju kujtojmë në rast se keni humbur emisionet e mëparshme, të ndiqni në kanalin ton YouTube të televizionit Scan, ku mund të gjeni në çdo kohë, mjafton që të klikoni. Dhe ju lëm takim gjithashtu të njëjtën tjetër në të njëjtën orë 20:30 vetëm në ekranin televizionit Scan. Deri atëherë, natën e mirë. Natën e mirë.